një dëshirë më ramenë se shpesher fatale, po për të cilën të ndohën të gjithë. Po këto këngë janë ndryshe, nëse shumë të janë pikëlluse dhe të kujtojnë elegjit. Sepse shumica ikjeve janë pa kthim. Ikjada, qjedhin me sy, pse e ha mikja ime? Pse kërkon të ikish prej vetës? E mua të më lësh krahëcung nën pikëllim vjeshte. Lotin për gjysëm të më ndash. Por dy planete nuk bëhen dot ata. Tërë bota është njësoj për krahët e zogjve. Eja, ta mbaj në dorë fluturimin. Në një shtëpizme me dheu, diku, buzdetit. E ta përcjellim ikjadën në legjenda. Recetimi poetik nga autori Kolec Travojini.